do ju bëj tani, kërkojnë si përgjigje vetëm një fjalë, maksimumi 2. Unë dua të më përmendni veprën më të mirë kur ishit kryetar bashkie. Me i fjalë, kam bërë është shumë, sa ndjehem mirë. Një e mbani mend. Një më i mend që arrita që ta, ai ishte një qendër e banuar në atë kohë, unë e shpalla qytet, edhe ndërtova tre pallate në atë kohë si ishin... Që nuk ishte pallate në atë. Nuk ishin pak. Vepra më e mirë si minister i shëndetësisë. Që futa për herë parë menaxhimin edhe si institucion, si fjalë, por edhe menaxhimin realisht menaxhimin spitalar. Pra kjo ishte kryesorja që e ndryshoi thelbësisht sistemin. Pengu që keni nga vitet kur keni pasur ofiq dhe nuk keni bërë dot diçka. Penge, thëmë drejten jam përpjekur që të bëjt qëfar kam pasur mundësi të bëj. Nuk kam nej pengë si kam me të... drejt. Ceni më i madhi Lulzim Bashës. Kush? Lulzim Bashës. Ceni. E keqja. Ceni. Se zdoja që t'i jepja... E tha vetë, i keqë komplet, nuk ka cenë fare. Është, për mu është pa diskutim një personazh që unë kam zhgënimin më të madhë. Edhe si politikan, edhe si njeri. Pra, në kushencën time nuk ekziston një person si Lulzim Basha, as si mik, as si politikan. Vepra më e mirë e Edi Ramës, kryeministër. Vepra më e mirë e Edi Ramës, kryeministër. Ha dhe gjenë që çfarë vepër të ka bo. Snuk. Snuk. Dhe fundit nuk po ju a bëj pa kast? Pata i takim para ca kosh, u bënë ca vite, e këshili ministrave që me thiri për një takim, edhe u krenante, kemi pas një salë mledheve, që kur bëndë shumë mledheve e ministrave, ishte një salë që bëje takimet, ose ministrat me njëri tjetën për diskutu problematike, ose varet e natyra punë, që ishte një salë që rrinim. Aje kështë të mush komplet faqen e morit me lullë. Edhe më tha mu, thë shisi, si e kam bërë këtë, që i dhe arritin shumë më të madhe. I thashe ki bërë si agjensi funerale, si gjithë dhe era aty. Pyetja e fundit fare, a i do Sali Berisha Lirinë? Këtë për gru në ke fjallin, apo? Unë bëra pyetje. Sali Berisha i do në fort të dyja, edhe Lirinë, edhe Demokracinë, edhe Lirinë e vetë. Zotin Ndoka, faleminderit që ishit me ne në këtë orë të vonë. Kënaqësi, faleminderit ju.